Na i kena 800 punëtor edhe 180 klienta që janë të regjistruar krejt nërmjet një aplikacionit. Na jena të dosh normal më bo top nishi i Cyrihit. Unë kam lindë në Zvicër, në Ushten Cyrih. Prindët e mi kanë ardhë para 40 vite në Zvicër. E kam pas mundësin me bo shkollën në Zvicër, e kam kry zanatin, tani e kam këqyr pak vetën ka më gjindë, ka më shku, edhe e kam pa vetën në këtë model për me kriju Proma Jobs. Kena kriju Proma Jobsin bashkë me një shok të emin. Klientat e tonë janë shtëpit e pleqve. Do me thonë, na qojmë infermiere të shtëpia të pleqve, edhe ata punojnë për neve.